Pagesat e kryera në euro në ekonominë shqiptare kanë pësuar një rritje të fortë në muajt e parë të këtij viti, sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë. Në muajin prill janë kryer 26.600 transaksione, duke pësuar një rritje me gati 14% krahasuar me një muaj më parë, ku u shënuan 23.000 të tilla. Edhe në vlerë, transaksionet në euro janë arritur ndjeshëm në vend, duke rezultuar 454 milion euro gjatë prillit. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në total transaksionet në vlerë në periudhën janar-prill të këtij viti kanë prekur nivelin e 1.5 miliard eurove. Këto të dhëna konfirmojnë faktin e sasisë së lartë të eurove që qarkullojnë në ekonominë shqiptare gjatë këtij viti, duke bërë që euro të prek nivelin më të ulët të regjistruar ndonjëherë. Aktualisht, moneda europiane është pozicionuar në nivelin e 100 lekëve dhe pritet që ky të jetë një normalitet i ri në kursin e këmbimit në vend. Kjo sipas Bankës së Shqipërisë. Mendohet se është ndikuar nga turizmi, pasi vendi po shënon shifra shumë të larta të vizitorëve të huaj. Rritja e numrit të transaksioneve në euro është një tregues pozitiv në formalizimin e ekonomisë. Në shifra mjaft optimiste ka qenë niveli i transaksioneve në euro edhe gjatë vitit të kaluar. Banka e Shqipërisë raporton se për periudhën janar-dhjetor të vitit 2023 janë kryer përmes këtij sistemi pagesa që kapin një vlerë prej 4.1 miliard eurosh. Prej dy vitesh në sistemi bankar funksionon programi AIPS, që bën të mundur realizimin e transfertave kombëtare në euro mes bankave pa tarifa shtesë nga bankat MOM. Më herët, transfertat kombëtare në euro bëheshin vetëm nëpërmjet përdorimit të llogarive që bankat shqiptare kanë në bankat MOM, duke pasur kosto shtesë që varionin nga 200 deri në 300 euro për çdo transaksion.